Teksa inspektoj nisin e punimeve në rrugën Dalip Topi në zonën e Kodrës së Priftit, kryetari bashkisë së Tiranës siguroi banorët se në kryqytet puna nuk do të ndalet as në muajt e verës. Velia i siguroi se fushat azidhore nuk do të ndikojnë në punimet e bashkisë. Duhet i garantoj gjithë qytetarët, pavarësisht se qyteti ashtu si gjithë Shqipëria do të futet në fushat zgjedhore, kjo nuk do të impaktoj as pak punën e bashkisë Tiranës. Ne siç kemi punuar çdo ditë me një punë konkrete, kështu do të vazhdojmë gjatë gjithë kësaj periudhe, çdo ditë me një punë konkrete, gjatë fushatës, ditën e fushatës, mbas fushatës, gjatë pushimeve të verës, kështu që në Tiranë as nuk do të ndihet fakti që ka fushatë edhe të pezullohet puna për të marrë me çështje të tjera politike. Belia tha se cilësia e punëve do të jetë e njëjtë si në qendër ashtu edhe në zonat rurale dhe se ka ardhur koha të ndalim ndërtimet e parregullta. Ne do të hapim sheshin Skënderbej, ne do të hapim bulevardin e ri, ne do të vazhdojmë me investimet madhore, por unë besoj që për te sheshit, bulevardit, pazarit, stadiumit, qytetarët kanë nevojë edhe për ato që janë kapilarët e jetës në komunitet, që janë këto rrugë, këto ndërhyrje në lagje. Për të bërë një diferencë që nuk ka rëndësi nëse je në këtë anë të Tiranës urbane apo në këtë anë të Tiranës njësisë dajt rurale, të gjithë kanë të njëjtin standard, nga periferia deri në qendër. Investimi në rrugën Dalip Topi parashikon sistemimin e ujrave të zeza dhe të bardha, si dhe ndërtimin e mureve mbajtës, asfaltimit dhe pajisjen e rrugës me ndriçim dhe sinjalistik.